Dronët Ukrainas kanë shënjestruar Moskën në një prej sulmeve më të mëdha të këtij lloji ndaj kryeqytetit rus, njoftoi kryetari i Bashkisë së Moskës Sergei Sobyanin. Përmes një postimi në Telegram ai tha se në orët e para të 21 gushtit, mbrojtja aerore ruse kishte rrëzuar 10 dronë. Kjo është një nga përpjekjet më të mëdha ndonjëherë për të sulmuar Moskën me dronë, nënvizoi Sobyanin duke shtuar se nuk është raportuar për viktima apo dëme materiale. Ndaraz, Ministria Ruse e Mbrojtjes, tha se sistemet e mbrojtjes aerore kanë rrëzuar 45 dronë Ukrainas. 11 dronë u rrëzuan mbi rajonin e Moskës, 23 mbi rajonin Bryansk, 6 mbi Belgorod, 3 mbi rajonin Kaluga dhe 2 mbi rajonin Kursk, u tha në njoftim. Ukraina nuk ka komentuar për këto raportime. Muajve të fundit, Kievi, që po përballet me pushtimin e nisur nga Moska në shkurt të vitit 2022, ka intensifikuar sulmet ajrore ndaj territorit rus. Ndërkaq, më 6 gusht, trupat ukrainase nisën një inkursion të befasishëm në rajonin rus të Kurskut.